NATO-ja e bën thirrje Rusisë të ndalë operacionet e palishme ushtarake në Ukrainën lindore. Britania arrit nivelin e kërcënimit terrorist në vend. OKB-ja thotë se mbi 3 milion vet janë aratisur për shkak të luftës civile në Siri. Dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Keida Kostreci. Në Shqipëri bëhen arrestime të reja lidhur me vjedhjen e Bankës së Shqipërisë. Ndërkohë anëtarët e shumicës në komisionet e ligjeve dhe sigurisë votojnë kundër dekreteve të presidentit Bujar Nishani, me anë të cilave ai ktheu pas 5 ligje. Në Kosovë, një person është vrarë dhe dy të tjerë janë plagosur me armë zjarri në një incident të pasqaruar në një zonë malore në veri të Mitrovicës. Dhe në Gjirokastër, disa investime vendore pritet të nxisin përmirësim në mjedis dhe në qendrën historike që mbrohet nga UNESCO. NATO-ja i ka bërë thirrje Rusisë të ndalë operacionet e palishme ushtarake në Ukrainën lindore, që alianca thotë se synojnë destabilizimin e vendit. Komendet e sotme të shefit të NATO-s, Anders Fogh Rasmussen, pasuan një takim urgent në Bruxelles për të diskutuar mbi përkeqësimin e krizës. Zoti Rasmussen tha se është e qartë tashmë se trupat dhe pajisjet ruse kanë kapërcyer në mënyrë të paligjshme kufirin për në Ukrainën lindore. Ai tha se ky nuk është një incident i veçuar, por pjesë e një prirje disa mujore për të destabilizuar Ukrainën dhe shkelur sovranitetin e saj. Kreu i NATO-s tha gjithashtu se Moska ka hapur zjarr në territorin e Ukrainës, si nga Rusia, ashtu edhe që nga brenda Ukrainës, ku NATO ja vlerëson se po funksionojnë 1000 trupa ruse. Ai tha se Rusia vazhdon të mbajë mira trupa në gatishmëri pranë kufirit me Ukrainën. Ndërkohë NATO-ja, Shtetet e Bashkuara dhe Ukraina thonë se forcat ruse po ndërmarrin një rol më të madh në luftimet në Ukrainën lindore, duke forcuar grupet separatiste që kanë humbur terren të konsiderueshëm ndaj forcave qeveritare në javët e fundit. Qendra kulturore e qytetit të kontrolluar nga rebelët Donetsk u bë viktimë e luftimeve kur u godit nga disa predha artillerie. Trupat ushtarake të Ukrainës janë duke shtuar ofensivën e tyre në lindje, edhe pas njoftimeve se forca ruse po u bashkojnë separatistëve për të zmbrapsur trupat të tjera ukrainase më në jug. Presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko thotë se trupat ruse kanë hyrë në vendin e tij dhe se situata e sigurisë është përkeqësuar. Ai dëshiron një takim të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. Zyrtarët e NATO-s dhe të SHBA-s janë dakord se automjete ushtarake pa simbole, të para vetëm brenda territorit të Rusisë, janë duke kaluar kufirin me Ukrainën duke siguruar pajisje, municione dhe ndoshta 1000 luftëtar në ndihmë të separatistëve. Në naших рядах їх було около 3-4 тисяч. Многие из них уже уехали домой. Ещё больше осталось здесь. Kryeministri i Republikës Popullore të Veçpallur të Donetskut pranoi praninë më shumë se 4000 rusëve gjatë muajve të fundit, por tha se nuk janë njësi të rregullta ushtarake. Ai pohoi se disa prej tyre janë ushtar me pushime, por zyrtarët ukrainas dhe perëndimor thonë se ky është një pushtim i organizuar, i projektuar për mos të dukur i tillë, i ngjashëm me atë që Rusia realizoi në Krimen në muajin e shkurt. Trupat ukrainase kanë përparuar ndjeshëm kundër separatistëve në javët e fundit, me sa duket duke shkaktuar një reagim më të fortë të Rusisë. Separatistët kërkojnë pavarësi, por ekspertët thonë se presidenti rus Vladimir Putin, i cili u takua me presidentin e Ukrainës së martën, mund të jetë i kënaqur edhe me një lloj ndikimi afatgjatë në Ukrainë. Edhe ajo të ishte tepër për presidentin Poroshenko, por ai mund ta ketë vështirë të bindë perëndimin ta ndihmojë për të parandaluar këtë gjë, sipas ekspertëve, si ish zyrtari britanik i Bashkimit Evropian Nick Whitney, tani në Këshillin Evropian për Marrëdhëniet me Jashtë, i cili foli përmes Skype-it. The way out is in the short term a truce. Nga situata mund të dilet në termin afatshkurtër me anë të një anëpushimi dhe përfundimisht me një lloj marrëveshje politike apo mirëkuptimi, e cila për fat të keq do të duhet të pranojë se Rusia ka më shumë interes në Ukrainë se ne të Perëndimit. More of an interest in Ukraine than we in the West do. Në organizatën Chatham House të Londrës, analistja Xenia Wicked thotë se Perëndimi nuk ka të ngjarë të sigurojë shumë ndihmë. NATO-ja në fakt ka bllokuar veten duke vendosur vija të kuqe të qarta, sepse Rusia e di që mund të shkojë deri shumë pranë tyre, por pa i kaluar, duke qenë e bindur se NATO-ja nuk do të reagojë. Ekspertët thonë se takimi NATO-s në Britani javën e ardhshme do të mund të jap disa informacione në lidhje me synimet e aleancës në Ukrainë, por nuk priten veprime dramatike.
Britania e rriti nivelin e kërcënimit terrorist nga i konsiderueshëm në i lartë, ndërsa kryeministri i vendit David Cameron tha se retorika helmuese ekstremiste islamiste është një problem i madh për vendin e tij dhe gjithë botën. Vendimi për të rritur nivelin e kërcënimit në nivelin i lartë, që do të thotë se një sulm terrorist konsiderohet shumë i mundur, ka lidhje me zhvillimet në Irak dhe Siri. Është niveli i dytë më i lartë mes 5 niveleve të kërcënimeve të sigurisë. Zoti Cameron thotë se terroristët e kanë përçudnuar fen islamike për të nxitur programin e tyre të dhunës. Ai tha se problemi me ekstremistët e shtetit islamik është i lidhur me faktin se për vite të tëra qeveria irakiane nuk ka mundur të shtrijë autoritetin e vet në gjithë vendin. Presidenti Barack Obama tha se nuk ka plane të afërta për sulme ajrore kundër ekstremistëve islamik në Siri, ndërsa kryeministri nxorë një video të re që duket se tregon një ekzekutim tjetër brutal me prerje koke. Duke folur dje me gazetarët në shtëpinë e bardhë, zoti Obama tha se po vazhdon të punojë për një plan të detajuar për të përballë grupit shteti islamik. Presidenti tha se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë goditjet ndaj objektivave të Shtetit Islamik në Irak, që ai tha se kanë shkaktuar shumë dëme për ekstremistët. Por ai tha se spekulimet e kohëve të fundit në media lidhur me mundësinë e zgjerimit të këtij operacioni në Siri janë thjesht hamendësime. Kombet e Bashkuara thonë se mbi 3 milion vet janë arratisur nga lufta civile në Siri, duke krijuar emergjencën më të madhe humanitare të kohës sonë. Në një deklaratë sot, Agjencia OKB-s për refugjatët, UNHCR, tha se 1 milion prej këtyre refugjatëve kanë ikur vetëm vitin e fundit, nga kushtet gjithnjë më të tmerrshme në Siri. Në deklaratë thuhet se kjo shifër nuk përfshin qindra mijëra vet që nuk janë regjistruar si refugjatë. Po ashtu në deklaratë thuhet se 6.5 milion të tjerë janë shpërngulur brenda territorit të Sirisë. Një person është vrarë dhe dy të tjerë janë plagosur me armë zjarri në një incident të pasqaruar në një zonë malore në veri të Mitrovicës. Policia tha se ata janë qelluar me armë zjarri nga persona të panjohur dhe për motive ende të paqarta. Incidenti i sotëm pasoi incidentet e një dite më parë në zonën kufitare mes Kosovës dhe Serbisë në veri të Prishtinës, që lan pas vetes të vrarë dhe të plagosur. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Një person është vrarë dhe dy të tjerë janë plagosur me armë zjarri në një incident të pasqaruar në zonën malore të quajtur Kollëvërg të fshatit Koshtov në afërsi të Mitrovicës. Policia tha se të tre ata janë qelluar me armë zjarri në kohën që ndodheshin në traktorin e tyre të ngarkuar me dru. Në vendin e ngjarjes janë gjetur gzhojet e 14 plumbave, ndërsa ende nuk dihen më shumë mollësi për autoret apo motivet e mundshme të këtij sulmi. Nga të shtënët kanë mbetur i vrarë Ardian Ibrahimi 17 vjeçar, ndërsa janë plagosur dy vëllezërit e tij, njëri 19 e tjetri 16 vjeçar, të cilët po trajtohen në spitalet e Prishtinës. Njën gjatë plagosurit tha se ata po prisnin drun në prunën e tyre që ndodhet disa kilometra larg kufirit me Serbinë në kohën kur janë qelluar me armë zjarri. Incidenti të premtes pasoi incidentet të një dite më parë në zonën kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në veri të Prishtinës, ku një oficer i gjendarmerisë serbe qevrar ndërsa një shqiptar u plagos dhe një tjetër vazhdon të llogaritet i zhdukur. Policia serbe tha se grupe shqiptare që po prisnin drun në pjesën serbe të kufirit qelluan mbi gjendarmerinë duke plagosur një pjesëtar të saj, i cili më vonë vdiq nga plagë. Të marra. Policia e Kosovës është ende në pritje të informacioneve zyrtare. Ministria Serbe e Punëve të Brendshme tha se ka dërguar një shtesë në kufirin me Kosovën. Vija kufitare ndërmjet dy vendeve vazhdon të jetë e pashënuar që nga lufta e vitit 1999, e cila mori fund me ndërhyrjen e NATO-s. Serbia vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës që u shpall në shkurt të vitit 2008, ndërsa është përfshirë në bisedime për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën në përpjekje për t'u afruar me Bashkimin Evropian. Ajo hapi bisedimet për antarësim pas marrëveshjeve me Kosovën, e cila pret që gjatë muajve të ardhshëm të nënshkruaj marrëveshjen e stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian. Pjesa qendrore e bisedimeve dhe marrëveshjeve të deritashme është zgjidhja e situatës në verën e trazuar të Kosovës të banuar me shumicërve. Javën e ardhshme, grupet punuese të dyja palëve pritet të takohen në Bruksel për të shqyrtuar zbatimin e marrëveshjeve. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë. Në Tiranë, prokuroria ka lëshuar sot urdhër ndalimet për 7 punonjës të tjerë të Bankës së Shqipërisë, të dyshuar si përgjegjës për vjedhjen e rreth 7 milion dollarëve. Të 7 personat kanë qenë anëtar të komisioneve të inventarizimit.
Sipas prokurorisë, ata kanë lëshuar raporte në të cilat nuk kanë pasqyruar realitetin mbi gjendjen në Thesar, ndonse sipas prokurorëve ka patur shenja të qarta se arkat me para kishin qenë të prekura. Me arrestimet e sot me shkon në 17 numri atyre që konsiderohen deri më tani si të përfshirë në skandalin e Bankës Qendrore. Me styre është edhe drejtori i emisionit Dorian Çollaku. Ndërkohë është rritur dhe trysnia ndaj guvernatorit Ardian Fullani dhe këshillit mbikëqyrës së bankës. Një ditë më parë, kryetari i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë Erjon Braçe njoftoi se do të thrasë në seanca dëgjimore publike të gjithë anëtarët e këshillit, ndërsa foli për një situatë problematike në bankë, referuar raporteve ndër vite të inspektorit të përgjithshëm të këtij institucioni. Po në Shqipëri, antarët e shumicës në komisionet e ligjeve dhe atët të sigurisë votuan kundër dekreteve të presidentit Bujar Nishani, me antët të cileve a i ktheu pas 5 ligje të rëndësishme të miratuara në seancën e fundit të sesionit të kaluar më 31 korrik. Gjatë mbledhjeve të komisioneve nuk munguan dhe akuzat e forta ndaj zotit Nishani. Dekretet pritet të votohen në seancën e së hënës. Opozita e ka cilësuar si një shkelje të kushtetutës procedurën e ndjekur nga shumica. Korespondenti ynë Armand Nero njofton nga Tirana. Kush është pro dekretit? Abstenime? Ska kundra? Rëzohet dekretit? Vendimi i sotëm i shumicës nuk përbën të asnjë surprizë, jo vetëm prej marrëdhënieve të tensionuara që ekzistojnë prej kohësh mes presidentit Bujar Nishani dhe qeverisë, por edhe pse ishte paralajmëruar qartë pak ditë më parë nga kryeministri Edi Rama. Presidenti ka drejtën e tij të kthejë ligjet, patjetër, por duhet ta di që do t'i kthehet mbrapsh çdo dekret. Pes ligjit e kthyera nga presidenti janë ai për policinë e shtetit, për reformën administrative o teritoriale, si dhe ndryshimet në ligjin për këshillin e lartë të drejtësisë, për gjykatën administrative dhe shkollën e magjistraturës. Presidenti kishte arsyetuar se në këto ligje kishte vërejtur aspekte që binin ndesh me kushtetutën, por për përfaqësuesit të shumicës një pretendim i tillë nuk qëndron, dhe në të dy komisione, si në atë të ligjeve dhe në atë të sigurisë, nuk munguan dhe komente të ashpra ndaj kreut të shtetit për një pozicionim politik të tij. Mos e zgjasin shumë këtë komedi. Presidenti shpërdoron detyrë, është i ngarkuar vetëm me ligjë të kthej ato ligje cilat shkelin kushtetutën dhe jo tallet kështu si tallet me kuvendin. Mbledhja e dy komisioneve u zhvillua pak pasi konferenca e kryetarëve njoftoi thirrjen e sesionit të ri të parlamentit të hënën e ardhshme, ku parashikohet dhe votimi i dekreteve. Një ditë më parë opozita e kishte kundërshtuar procedurën e ndjekur nga shumica, duke e konsideruar si antikushtetuese. Neni 74 i kushtetutës parashikon se kuvendi i zhvillon punimet vjetore në dy sesione. Sesioni parë fillon të hënën e 3 janarit dhe sesioni dytë të hënën e 4 shtatorit. Duke qenë se kuvendi mblidhet për herë të parë në këtë sesion, të hënën, pra në datën 1 shtator, atëherë në këtë seancë nuk mund të shqyrtohet asgjë tjetër përveç se miratimit të programit punës dhe kalendarit punimeve të kuvendit. Por sot kryetari i Komisionit të Ligjeve Fatmir Xhafa e tha se procedura ishte konforme rregulloreve dhe se mbledhja e komisionit ishte thirrur në respekt të nenit 75 paragrafit 2 të kushtetutës, të nenit 32 të rregulloreve së Kuvendit të Shqipërisë, por dhe të një sër precedente të ngjashëm që kanë të bëjnë që lidhen me funksionimin e komisioneve edhe në sesionin e legislaturave të më pashme. Shumica ka kujtuar në fakt rastet e ngjashme të ndodhura në kohën kur parlamenti i kontrolloi nga djatha. Opozita nuk mori pjesë në komisione, duke respektuar vendimin e marrë që në muajin korrik pas incidentit të përplasjes fizike mes një deputetit të saj dhe dy përfaqësuesve të shumicës. Të hënën pritet të shihet nëse bojkoti i parlamentit do të vazhdojë ose jo edhe në këtë sesion. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Në Gjirokastër disa investime vendore pritet të nxisin përmirësime në mjedis dhe në qendrën historike që mbrohet nga UNESCO. Drejtuesit e Bashkisë së Gjirokastrës thonë se po zbatojnë një projekt kompleks për parkun natyror të Virojit, si dhe po përmirësojnë infrastrukturën në disa zona të qendrës historike. Projektet pritet të krijojnë më shumë mundësi, sidomos për nxitjen e sektorit turistik. Korrespondenti Raymond Kola sjell hollësinë.
Punimet në disa investime në Gjirokastër ka nisur prej disa ditësh dhe pritet të përfundojnë brenda fundit të këtij viti. Investimet kanë përfshirë qendrën historike që mbrohet nga organizata botërore Monumenteve UNESCO, si dhe Parku Natyror të Virojit. Në infrastrukturën e qendrës historike për herë të parë pas 20 vitesh, investimet rikonstruktojnë një pjesë të rrugës me kaldrëm, një stil i veçantë i ndërtimit të disa segmenteve rrugore të brendshme në qytetin e Gurt të Gjirokastrës. Ndërsa në Parku Natyror të Virojit një projekt kompleks krijon për herë të parë edhe për qytetarët mundësi pushimi dhe aktiviteti sportiv. Nënkryetari i Bashkisë së Gjirokastrës, Vangel Muço, thot për Zërin e Amerikës se disa nga investimet janë fruti projekteve të fituara nga Fondi i Zhvillimit të Rajoneve. Bashkia e Gjirokastrës ka fituar një projekt për rivlerësimin e Parkut të Virojit, i cili ka një trashëgimi nga sistemi i monizmit me disa element modest të parkut, disa element urban të cilët bënin të mundur frekuentimin para 25 viteve të këtij parku nga qytetarët e Gjirokastrës. Nënkryetari i Bashkisë së Gjirokastrës thotë se interesimi për Parkun e Virojit siguron një vimësi për plotësimin e tij me elementet që u vinë në ndihmë qytetarëve. Mobilimi i parkut dhe urbanizimi i tij konsiston në disa element urban të tij. Konsiston në një rrjet rrugor i cili do të jetë i pajisur me korsi të qoftë hyrjes me automjete të vogla, qoftë një korsi për bicikleta, për biciklistat, për lëvizjen me bicikleta në park, dhe një korsi për vrapusit, gjithashtu dhe një trotuar në breg të liqenit. Zoti Muço thot më tej se Bashkia Gjirokastrës sinon ta shfrytëzojë në të ardhmen këtë park dhe për organizimin e ngjarjeve kulturore. Një amfiteatër natyror pritet të ngrihet si pjesë e shërbimeve të tjera të parkut për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Element tjetër i parkut do të jetë një amfiteatër, një nën objekt i parkut do të jetë një amfiteatër veror me 500 vende, i cili do të shërbejë si për të organizuar Komiteti Gjirokastrës, bashkia dhe çdo institucion tjetër që do të ketë të nevojshme, si shkollat, universiteti, takime të ndryshme të natyrës artistike dhe jo, të natyrës kulturore dhe më tej. Bashkia Gjirokastrës ka gati edhe një projekt tjetër, i cili ndodhet në proces konkurimi për sipërmarrjet dhe që sinon lidhjen me rrugë këmbësore prej gati 4 km të Parkut të Virojit me qytetin e Gjirokastrës. Këto investime i vinë në ndihmë krahas qytetarëve dhe sektorit turistik, thot nënkryetari i Bashkisë së Gjirokastrës, Vangel Muço. Dhe do jetë një mbështetje dhe për turistat që kryejnë sportin e eksplorimit të shpellës karstike të MMS së Virojit, të burimit të Virojit. Ne sot që po punojmë kemi një ekip polak që merret me eksplorimin e shpellës së Virojit dhe shumë shpejt nga ata ne do të kemi hartën e kalimit të galerisë në ndeshme të shpellave karstike që bëjnë të mundur daljen e ujit në atë formë që ne shohim tek MMA e Virojit. Gjirokastra vazhdon të vizitohet nga një numër i lartë turistësh ditor, si vendas dhe të huaj në këtë stin turistike. Don se qyteti përballet me mjaft sfida, sidomos për sa i përket ripërtëritjes së qendrës historike, ai vazhdon të tërheqë interesimin e vizitorëve. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola. Shtetet e Bashkuara së bashku me aleatët evropian dhe ata në lindjen e mesme po shqyrtojnë mundësinë e një operacioni më të gjerë kundër luftëtarëve të Shtetit Islamik, të cilët janë shtrirë nga Siria në Irak dhe rrezikojnë të destabilizojnë më tej një rajon tashmë të trazuar. Por siç njofton korrespondenti i Zërit Amerikës në Departamentin e Shtetit Scott Stearns, kjo përballje me militantët mund të ndihmojë presidentin sirian Bashar al-Assad, pozitat e të cilit janë të lëkundura. Qeveria e Sirisë, e cila ka humbur terren ndaj luftëtarëve të Shtetit Islamik, thotë se është e gatshme të bashkëpunojë me komunitetin ndërkombëtar për të luftuar kundër militantëve. Ministri i Jashtëm Walid al-Mualem thotë se Damasku mirëpret për këtë qëllim edhe Shtetet e Bashkuara. Në ditët e ardhshme do të gjykohet serioziteti vendeve rajonale dhe ndërkombëtare në luftën kundër terrorizmit. Deri tani ne nuk e kemi parë këtë seriozitet, tha ministri sirian. Një bashkëpunim i këtij lloji do të ishte nxitje e madhe për presidentin Assad, thot profesori i Universitetit Amerikan Akbar Ahmed. It would exonerate him. Kjo do ta nxirrte atë të pafajshëm dhe në një kuptim do të jepte legitimitet regjimit të tij, sepse në këtë rast Assadi mund të thoshte:
Ne bëm atë që bëm sepse ishte e nevojshme. Mund të ketë patur edhe gjak derdhje, por ishte e nevojshme. Edhe Perëndimi, edhe Shtetet e Bashkuara, edhe Britania që na kritikuan aq shumë, tani po bën me ne. Even the West, the United States and the UK have now come on board. Por të njohësh kërcënimin që përbën Shteti Islamik dhe të sulmosh luftëtarët e tyre në Irak, kjo nuk e bën Washingtonin aleat të Damaskut. Tani që administrata po shqyrton një sër alternativash, pa marrë parasysh kufit, thot zëdhënësja e Departamentit të Shtetit, Jen Psaki. Kjo nuk do të thot se ka ndryshuar pikpamja jon për brutalitetin e regjimit të Asadit, për brutalitetin e veprimeve që ai ka ndërmarrë kundër popullit të tij. Por duke patur parasysh kërcënimin e rritje të Shtetit Islamik, ne na duhet të përballemi me këtë kërcënim dhe të punojmë me vendet në rajon për këtë qëllim. Udhëzuesit rajonal janë dakord se është i nevojshëm një koalicion më i gjerë për të mposhtur Shtetin Islamik, edhe në qoftë se kjo mund të jetë me përfitim për qeverinë e Sirisë dhe aleatët e saj, thot analisti Steve Haderman i Institutit Amerikan të Paqes. Rreziku është se në një farë mënyre ne po shpërblejmë Iranin dhe regjimin e Asadit, po shpërblejmë rusët për sjelljen e tyre të keqe, sepse ishte pikërisht regjimi i Asadit me mbështetjen e Iranit dhe Rusisë që krijoi kushtet për forcimin e ISIS. Që sauditët dhe Perëndimi tani të përfshihen në zgjidhjen e një problemi për të cilën këto lëvizje ndihmuan të krijohej, tregon se ne po i ndihmojmë ata të zgjidhin pasojat e politikave të tyre, thot analisti. Analistja Nora Bensahel e Qendrës për një siguri të re amerikane thotë se Washingtoni po e peshon me shumë kujdes çështjen e Shtetit Islamik. Shtetet e Bashkuara sigurisht nuk dëshirojnë të shihen sikur po ndërhyjnë në luftën civile, aq më tepër sikur po ndërhyjnë në favor të regjimit të Asadit. Pra kjo është arsye që po shikojmë përdorimin e mjeteve të tilla, si kundërzbulimi apo mbikëqyrja nga ajri që pritet të fillojë. Qëllimi është që Shtetet e Bashkuara të mund të krijojnë një ide më të qartë për atë që po ndodh në terren, para se të marrin vendime, thot analisti. Veprimet ushtarake të Shteteve të Bashkuara kundër luftëtarëve të Shtetit Islamik deri tani janë kufizuar në sulme ajrore në Irak, por Washingtoni mund të përfshihet më drejt për drejt në një luftë më të gjerë, që presidenti Obama thot se nuk do të jetë lehtë dhe shpejt. Epidemia e Ebolës është përhapur tani deri në Senegal, i cili njoftoi sot për rastin e tij të parë. Ministria e Shëndetësisë e këtij vendi, Ava Marie Koltsek, u tha gazetarëve se personi infektuar është një student nga Guinea, që kërkoi mjekim në një spital të kryeqytetit Dakar të Senegalit këtë javë. Ndërkohë, Instituti Kombëtar i Shëndetit thotë se po fillon provat fillestare të një vaksine për parandalimin e virusit Ebola, që ka infektuar ose shkaktuar vdekjen e mijëra vetëve në Afrikën Perëndimore. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se Ebola mund të infektojë më shumë se 20.000 njerëz në rajon para se epidemia të marrë fund. Më shumë se gjysma e 3609 personave që janë raportuar të jenë infektuar nga Ebola deri më tani në Liberi, Sierra Leone, Guinea dhe Nigeri kanë vdekur. Disa ekspertë thonë se numri i rasteve është ndoshta më i lartë. Nga informacioni pjesëshëm që disponojmë, mendojmë se ka të paktën 4 herë më shumë raste nga që regjistrohen në zonat më të infektuara. Qeveria e Liberisë ka urdhëruar vendosjen e disa zonave nën karantinë, por epidemia ka arritur edhe në kryeqytetin Monrovia, ku punonjësit e shëndetësisë thonë se situata është katastrofike. Sistemi kujdesit shëndetësor pothuajse ka ngecur, spitalet janë mbyllur, klinikat janë mbyllur dhe disa janë rihapur më vonë, por stafi është i frikësuar të rikthehet pasi druhen mos marrin sëmundjen. Ka patur shumë raste punonjësit të shëndetit të cilët kanë vdekur. Disa vende kanë mbyllur kufit për ata që udhëtojnë nga vendet më të infektuara. Presidenti i Ganës, Mahama, i kritikoi ditën e njëjtë këto lloj masash. Ebola i ka damkosur vendet tona dhe nuk mund të bëjmë pa bashkuar forcat dhe burimet tona për ta mundur atë. Aktualisht në rajon Ebola raportohet zyrtarisht se gjendet në 4 vende, por i gjithë në rajon i Afrikës Perëndimore i përbërë prej 15 vendesh dhe madje dhe e gjithë Afrika si e tërë me 54 shtete është damkosur nga sëmundja. Ekspertët e mjekësisë thonë se mbyllja e kufive realisht kërcënon edhe përpjekjet për të luftuar sëmundjen. Dalimi i udhëtimit dhe tregtisë nuk do të ndalojë virusin, absolutisht jo. Në fakt ka më shumë gjasa të kompromentohet aftësia për t'u përgjigjur dhe që të shtohet edhe më tej sëmundja, ndërkohë që edhe më shumë njerëz përpiqen të zhvendosen.
e vendosim veten më shumë në telash kështu. Është një strategji e gabuar, ndalimi i udhëtimit, pasi nuk është ai problemi. Njerëzit e infektuar nga Ebola shfaqin simptoma, madje ata mund kontrollohen në daljet kufirit dhe kështu të mundemi të reduktojmë dukshëm këtë rrezik. Organizata Botërore e Shëndetësisë tha ditën e njëjtë se i duhen 490 milion dollar për një fushat 6 mujore për të luftuar virusin. Ata i quajnë këtë plan udhërrëfyesi Ebola. Instituti Kombëtar i Shëndetit i SBA-s njoftoi gjithashtu se një vaksinë eksperimentale për Ebola do të testohet tek njerëzit gjatë javës së ardhshme. Në laboratorin e vetëm në New York të botës, 4 astronautë amerikanë u trajnuan kohët e fundit për vizitën që do të bëjnë në një asteroid. Laboratori quajtur Aquarius ndodhet 5 kilometra nga Key Largo i Floridës jugore. Ata jetoni në një ambient të mbyllur dhe mund të dilin vetëm në oqeanin që i rrethonte, për të simuluar rutinën e përditshme të një ekuipazhi, i cili një ditë do të udhëtojë për të mbledhur mostra nga një shkëmb orbital shumë larg nga Toka. Programi NASA-s, misioni operacioneve në kushte ekstreme, i quajtur shkurt NIMO, është projektuar për të testuar të gjitha llojet e nocioneve që lidhen me vizitën e ardhshme në një asteroid pranë Tokës. Katër astronautët kaluan 9 ditë në laboratorin për 37 metra shkatror. Ata kryen eksperimente, testuan pajisje dhe procedurat, duke rikrijuar me sa më shumë vërtetësi misionin e ardhshëm në hapësirën e thellë. Astronautja Janet Epps thot se ajo dhe kolegët e saj shpesh ndeshen me problemet i jetës reale. Komandanti Aki dhe unë duhet të dilnim në ujë për të imituar një ecje në hapësirë. Mirë po, na u desh sa kohë, sepse patëm probleme me pajisjet e komunikimit që kishim në helmeta, në mënyrë që të lidheshim me ekuipazhin brenda mjetit të nënujshëm, tha Janet. Astronautët jetonin vetëm 19 metra nën sipërfaqe, pra nuk ishte e nevojshme të bënin dekompresimin e skafandrave sa herë që dilnin jashtë mjetit të nënujshëm. Brenda në laborator, astronautët kryen eksperimente shkencore që lidhen me shëndetin dhe sjelljen e njerëzit. Ne jemi të pajisur të gjithë me aparatura që monitorojnë mënyrën se si ndërveprojmë me njëri tjetrin, që shkencëtarët të kuptojnë më mirë reagimet e njerëzve në mjedise të tilla dhe të përdorin njohuritë e fituara në misionet e ardhshme të eksplorimit, thot astronauti Thomas Pesquet. Por katër astronautët nuk janë të vetëm. Në bordin e Aquariusit janë edhe dy ekspertë të botës së nënujshme, të cilët kanë përvojë me laborator të tillë. Ata kujdesen që të gjitha sistemet të funksionojnë si duhet. Komandanti i misionit, astronauti japonez Akihiko Hoshide, thot se ata e njohin mirë objektin. Ata janë njerëzit prapa skenës, pandimin e tyre ne nuk mund të bëjmë dot asgjë, thot astronauti. Laboratori në New York Aquarius është në pronësi të Universitetit Ndërkombëtar të Floridës. Projekti NIMO është një nga ato shtuquajturat misione analoge të NASA-s dhe ka për qëllim të trajnojë astronautët për kushtet ekstreme që ata mund të hasin gjatë eksplorimeve të ardhshme në hapësirë. Besimtarë të shumtë mblodhen sot për të nderuar një nga idhujt më të mëdhenj të Perëndisë, Elefant Ganesha, në qytetin Hyderabad të provincës jugore të Telanganas në Indi, me rastin e festivalit hindu Ganesha Chaturthi. Skulptori Chinasva Rajendran është krijues i statujës 18 metra të lartë dhe ai punoi 50 ditë për ta përfunduar atë. Është statuja më e gjatë në Indi e kësaj perëndie. Ganesha Chaturthi organizohet për të kujtuar festivalin popullor 10 ditor që shënon rilindjen e perëndisë hindu Elefant. Këtu ndajemi së bashku, natën e mirë dhe miropafshim. Je suis Michelle Joseph, présentatrice du programme Anglais Télé pour La Voix de l'Amérique. Suivez-nous sur La Voix de l'Amérique, retrouvez-nous sur lavoixdelamérique.com.